Shikues nderuar, ju përshëndes, ky është zitari informativ në RTS Gjirokastra. Ndër të tjera, në këtë edicion do të keni mundësinë të ndiqni. Zyrtarisht supermarketet dhe pikat e shitjes së produkteve me shumicë do të jenë të mbyllura të dielën. Lajmi është konfirmuar gjatë një takimi të ndërmarr me biznese që operojnë në Gjirokastër dhe dhomën e tregëtisë. Qendra shëndetësore Dropullit të Poshtëm sot u mundëson banorëve të kësaj zone marrjen e një shërbimi në kushte me standarde bashkohore. Ishte këshilli qarku Gjirokastër që ka investuar 1 milion lek nga buxheti i tij për rikonstruksionin e kësaj godine. Plani për jetëzimin e banesave karakteristike në qytetin e Gurt tashmë është në fazën finale të mbylljes së dokumentacionit. Drejtori rajonal i trashëgimisë kulturore Vaso Polo pohon se janë përzgjedhur në këtë projekt 11 objekte. Mateo Dine është i riu Gjirokastrit që prej 9 vitesh ushtron sportin e kickboxit, ai ka marrë pjesë në ndeshje të ndryshme ku është vlerësuar edhe me çmime. Për këto dhe të tjera informacione ju ftoj të na ndiqni në minutat në vijim. Zyrtarisht supermarketet dhe pikat e shitjes së produkteve me shumicë do të jenë të mbyllura të dielën. Lajmi është konfirmuar gjatë një takimi të ndërmarrë me bizneset që operojnë në Gjirokastër edhe me dhomën e tregëtisë. Në qytetin e Gjirokastrës, disa vjetra biznese kanë ndërmarrë iniciativën për të patur të dielën pushim, pasi prej shumë vitesh bizneset nuk bëjnë asnjë ditë pushimi dhe duket se kjo nisëm do të shkojë në funksion të tyre të një dite që mund ta planifikojnë lehtësisht, por edhe të stafit të punësuar. Shumica që përfshihen janë bizneset e konsumit si supermarkete, por edhe dyqane. Në kuadër të kësaj nisme është zhvilluar një takim me përfaqësues të dhomës së tregëtisë dhe biznesit. Ideja e këtij takimi ishte për të bërë ditën e diel ditë pushimi. Është një vendim, është një iniciativë e marrë nga vetë këto subjekte, të cilat pretendojnë se do ishte më mirë për të gjithë, për punonjësit e tyre, për aktivitetin e tyre, që dita e diel të bëhet ditë pushimi. Do të përjashtojnë disa të diela, datat e së cilës ne do t'i bëjmë të njohura edhe në vijim. Zakonisht do të bëhen të diela të cilat përkojnë me dita festash, siç mund të jenë ato të fund vitit, por faktikisht kjo ishte një iniciativë ndërmarrë nga vetë këto subjekte. Ne si dhomë, duke patur parasysh që ne mbështesim të gjitha iniciativat, të cilat janë në të mirë të biznesit dhe të zhvillimit të tyre ekonomik, shprehëm mbështetjen tonë dhe nëpërmjet jush, të cilët gjithmonë na keni mbështetur dhe ne faktikisht kemi parë si bashkëpunëtorët tanë më të mirë, ashtu siç e patë vetë gjatë takimit, duam të bëjmë të ditur, të njoftojmë gjithë klientët e këtyre subjekteve dhe mbi të gjitha të ndërgjegjësojmë klientët dhe komunitetin e këtyre subjekteve që dita e diel do të bëhet ditë pushimi. Pra, të gjithë konsumatorët do të marrin masat që pazaret e tyre të bëhen, të zhvillojnë gjatë ditëve të javës, por jo ditën e diel. Të gjitha njësit e shitjeve me shumicë dhe pakicë, kemi vendosur që nga data 18 shtator deri në 30 orë ta bëjmë pushim për shumë arsye. Një nga arsyet është që duam të rregullojmë leje dhe stafeve, të cilët duhet të bëjë të dielën bashkë me familjet, dhe njëkohësisht duhet një ditë në javë pushim, si që ka dhe gjithë pjesa tjetër e Evropës. A këtë rregull mendojmë ta fillojmë që nga data 18 shtator deri në 30 orë. Pasaj do rifillojmë prapë në janar, dhe për në vazhdim si pasaj do flasim se kur mund të fillojmë prapë të dielën që mund të bëjmë punë. E diela pushim nuk do të prek tregun turistik, të gjitha baret, restorante dhe gjithçka tjetër që është në funksion të turizmit do të qëndrojë e hapur. Qendra shëndetësore Dropullit të Poshtëm sot u mundëson banorëve të kësaj zone marrjen e një shërbimi me kushte bashkohore. Ishte këshilli qarku Gjirokastër që investoi 1 milion lek nga buxheti i tij për rikonstruksionin e saj. Këshilli qarku Gjirokastër vazhdon të kontribuojë për rikonstruksionin e qendrave shëndetësore. 1 milion lek të reja ka investuar së fundi në qendrën shëndetësore të Dropullit të Poshtëm në fshatin Sofratik. Sot kjo qendër u mundëson banorëve të kësaj zone marrjen e një shërbimi në kushte dhe standarde bashkohore, ndërsa bluzave të bardha u lehtëson punën e përditshme fal komoditetit të krijuar. Nga ky investim i bën nga Këshilli i Qarkut, jemi përfitues neve si personel shëndetësor e para dhe dyta pacientët, qytetarët e Dropullit. Se kemi kushte optimale,
normale, kushte normale, që s'i kishë pas asnjëherë, dhe u japim shërbimet njerëzve në çdo orë të ditës. Ne jemi të kënaqur dhe njerëzit janë shumë të kënaqur. Këtu vepron që nga check-up-i, që nga urgjenca e përditshme, që nga shërbimet e tjera që japim për mjekimet e ndryshme që na vinë, biles na vinë dhe nga zonat e tjera këtu. Me që jemi për ditë në punë dhe në orar e duhur. Është bërë e përsosur. Që kërë kam vënë dorë shteti këtu, është bërë e përsosur. Këtu s'ka pasur ujë njërë. Kresori që solën ujë njërë. Le e këto shërbime, shikoni vetë një së si janë bërë. Unë përplasë është gjithë ditë më zuri kovi me telefonu. Doktorë, qa të bëjë, qa i lajë që të marë, të përgjishë në çdo kohë. Drejtori Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor, Shpëtim Novi, vënë të ditur se për vitin 2022 nga programi kombëtar i rehabilitimit të qendrave shëndetësore do të përfitojnë dy qendrat, ajo e Lipohovës dhe e Picarit. Pavarësisht vështirësive të krijuara nga pandemia, natyrisht ne nuk e kemi ndalur punën për asnjë moment edhe për përmirësimin e kushteve dhe ambienteve të qendrave shëndetësore. Këtu jemi pranë qendrës shëndetësore Sofratik, një investim i Këshillit të Qarkut këy, që nuk është i pari, ne kemi pasur një bashkëpunim me Këshillin e Qarkut dhe kjo punë do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Janë përfshirë në këtë rikonstruksion, duke filluar nga hidroizolimi, suvatimet e brendshme të jashtme, sistemi hidraulik dhe elektrik, kondicionimi, dyert, domethënë gjithë infrastruktura domethënë është përfshirë në këtë. Ju e shikoni vetë ndryshimin që gjithë cila ju shërben më së miri si stafit shëndetësor, natyrisht për krimin e kushteve sa më të mira, por jo vetëm edhe të gjithë pacientëve që paraqiten për të marrë shërbim në këtë qendër. Për sa i përket rikonstruksionit të qendrave shëndetësore, për vitin 2022, nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, janë parashikuar dy qendra shëndetësore, ajo e Lipohovës dhe e Picarit, që pritet të fillojnë punimet javën e ardhshme. Një investim, do të thoja, goxha i konsiderushëm, që u shërben këtyre dy komuniteteve. Dyja këto zona janë zonat vizitushme, naturisht i shërbejnë edhe turistave të huaj, cilët do kenë nevoj për të marrë shërbim shëndetësor. Qendra shëndetësore e Dropullit të Poshtëm është e dyta që përfiton nga Këshilli i Qarkut Gjirokastër pas asaj të Zhulatit. Plani për rijetëzimin e banesave karakteristike të qytetit të Gurt tashmë është në fazën finale të mbylljes së dokumentacionit. Sipas drejtorit rajonal të trashëgimisë kulturore Vaso Polo, janë përzgjedhur në këtë projekt 11 objekte në të cilat synohet edhe bashkëinvestimi dhe ndërtimi tyre në shërbim të turizmit. Plani për rijetëzimin e banesave karakteristike në qytetin e Gurt tashmë është në fazën finale të mbylljes së dokumentacionit. Sipas drejtorit rajonal të trashëgimisë kulturore Vaso Polo, janë përzgjedhur në këtë projekt 11 objektet e para në të cilat synohet bashkëinvestimi dhe rindërtimi tyre në funksion të turizmit. Plani i rjetëzimit të këtyre 11 banesave përfshin financimin e një pjese që cila varion nga 30% deri në 70% nga Ministria e Kulturës dhe pjesën tjetër e përballon investitori. Kjo do t'i sjell Gjirokastër, është faza e parë këtë vit që aplikohet dhe në qoftë se do dalim dhe me sukses, që pretendojmë dalim me sukses, ky plan sipas të dhënave tona do të vazhdojë edhe në vitet në vazhdim, duke plotësuar një boshllëk dhe një vendimendi i cili duhet patjetër të ishte bërë më parë në Gjirokastër. Aktualisht sipas Polos ky projekt është në fazën e përfundimit të dokumentacionit. Jemi në fazën e përfundimit gjithë dokumentacionit në Ministrinë e Kulturës, janë lidhur kontratat me të gjithë subjektet, pritet leje nga Bashkia e Gjirokastrës dhe për këtë Ministria e Kulturës bën bashkinë kanë bërë një memorandum i cili do të shpejtoj procedurat e dhënës lejeve tyre. Me mbylljen e dokumentacionit, i cili ka ngelur vetëm leja e bashkisë, programi duhet të mbaroj deri në fund të vitit. Banesat karakteristike në Gjirokastër gjithnjë e më shumë po kthehen në shërbim të turizmit nëpërmjet aktivizimit të tyre si qendra akomoduese prica. Për këtë arsye edhe nevojat për investim dhe mirëmbajtje
janë gjithnjë më të larta. Policia Gjirokastrës ka vënë pranga një shtetas nga Lazarati pasi kishte kultivuar bim lëndës narkotike cannabis sativa. Operacioni koduar Gjoka i zhvilluar në kuadër të goditjes dhe parandalimit të kultivimit të lëndëve narkotika. Në vim të kontroleve nga Komisariati Policisë Gjirokastër, mbi evidentimi dhe goditje në rasteve të kultivimit të bimve narkotika, ka përfunduar operacioni policori koduar Gjokaj, ndërsa në pranga është vënë një shtetasi i dyshuar. Mësohet se shërbimet e policisë si rezultati një kontroli të imtësishëm të territorit në kuadër të këtij operacioni në fshatin Lazarat, në oborin e banesës së shtetasit me inicialet AS, kanë gjetur të kultivuara dhe në proces tharje bim të dyshuara, si lëndë narkotike cannabis sativa, të cilat janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Në përfundim të veprimeve hetimore është arrestuar në flagrancë ky shtetas, 34 vjeç banues në fshatin Lazarat në Gjirokastër. Materialet mbi këtë çështje kanë kaluar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë për veprime të mëtejshme, mbi veprat penale kultivimi bimve narkotika dhe prodhim dhe shitje lëndëve narkotika. Muaj gusht është muaj i fundit të sezonit të vitit në vijim, por edhe muaj pari vitit të ardhshëm, kështu cilësohet për bletarët kjo periudh. Teksa vizitojmë parkun e bletëve në një prej bletarëve të njohur Gjirokastër, Pashun me Misha, ne marrim edhe shpjegimin për kujdesin që duhet të tregohet gjatë kësaj periudha. Muaj gusht është muaj i fundit të sezonit të vitit në vijim dhe muaj par i vitit të ardhshëm, kështu cilësohet për bletarët kjo periudh. Teksa vizitojmë parkun e bletëve të një prej bletarëve të njohur në Gjirokastër, Pashun me Misha i shpjegon kujdesin që duhet të tregohet gjatë kësaj periudha, por edhe si ishte sezoni kësaj vera. Gjejmë tek vendi i bletëve ajo që keni pjesën e punës, por njëkohësisht edhe sigurisht pasionin tuaj në këtë rast. Si do ta cilësojmë sezonin për gjatë këtij viti dhe aq më tepër me çfarë punësh po merreni konkretisht në këto ditë të fundit, po e themi të gushtit? Në fakt nuk mund ta quajmë muajin e fundit të verës, po mund ta quajmë fillimin e vitit për bletët, se kështu është ndryshe nga sezoni bujqësisë që fillon me janarin. Fillohet gjithmonë cikli i të numëruar vitit, tek bletët ka një natyrë tjetër. Gushti është muaj i fundit dhe i fillimit, në fjalë do thotë që nga këtej fillon numërimi 1 2 3 4 5 6. Mbasi përgjithsisht sezonat e prodhimit kanë përfunduar me përjashtime të rasteve të rralla në të bimësisë, të cilat mund të kenë natyrë mjalti për muajin gusht. Bletarët këtë vit përgjithsisht kanë dalë mirë me produktin, gjithashtu edhe unë me prodhimin e vitit, që një vit i mbarë për bletarin. Nërsa tani sezoni cili ne përgatitemi për dimërim, pra fillojmë fillimin e vitit me fjalë për bletët, ka të bëjë shumë përgatitja për ushqimin lezer për dimër, për futjen me koloni të forta, pra shtimin e kolonive qëllimisht që ato të jenë sa më të forta për dimërim. Dhe së treti problemi i profilaksis dhe i mjekimit të sëmundjeve të cilat kapin bletët. Por si ka funksionuar nga ana tjetër pjesa e tregut të shitjes për mjaltin bio, Pashuni shprehet. Për këtë pjesës së tregut për gjatë këtij viti, si është siguruar ai nga ana juaj? Nuk ka patur problematik. Mjalti është gjithmonë një ushqim i cili preferohet jashtëzakonisht nga shqiptarët, kanë një kulturë shumë dhe mirë dhe është interesante. Ne besap, ne kemi shumë bletë në Shqipëri dhe ende nuk plësëm duhet nevojat e tregut shqiptarë. Kjo është një favor për ne bletarët, pra që tregun e kemi të gatshëm. Pa llogaritur që mund këtë kërkesa dhe eksporti, por si do qoftë ne jemi të knaqër, gjesa nuk ngelet më këtu me fjales, nuk nga shkon mëndja për të menduar dhe për më tej me fjales, një favor në fund fundit për produsin. Për gjatë viteve të fundit, numri koshereve në rrethin e Gjirokastrës është rritur ndjeshëm, ndërsa nga ana tjetër janë edhe të rinjtë ata të cilët ndërmarrin iniciativa për rritjen dhe kujdesin e bletëve. Mateo Dine është i riu Gjirokastrit që prej 9 vitesh ushtron sportin e kickboxit. Ai ka marrë pjesë në ndeshje të ndryshme ku është vlerësuar edhe me çmime. Ai pohon se pavarësisht profesionit që ka të bëjë me të ardhmen, ai nuk do të largohet nga sporti, ndërsa apelon për bashkëmoshatarët e tij që ta ushtrojnë këtë sport pasi ju mban larg vesëve të ndryshme.
Ky është Mateo Dine, 16 vjeçari nga Gjirokastra, një kampion kickboksi, që në vegjëli Mateo merret me këtë sport që nga niveli më i vështirë se boksi, sepse këtu përveç grushtave përdoren edhe shkelmat. Pasioni që Mateo ka për këtë disiplinë është shumë i madh. Ai stërvitet për ditë prej 9 vitesh dhe tregon për jetimet e tij në ring. Këtë sport kam 9 vite që ushtroj dhe thjesht lindi duke parë profesorin tim në video të ndryshme. E thash pse mos të bëjmë edhe unë si profesori im. E curia ka qenë shumë ja vasht, sepse nuk e mirja seriosisht në fillim. Tani duke u rritur e kuptova se çfarë sporti është dhe kam filluar që e marr seriosisht. Unë ushtrojm 2 orë në ditë. E lodhshme është, shumë e lodhshme. Pa lodhje nuk ka fryt. Dhe çfarë do mbjellësh atë do korrësh. Duhet të servitesh shumë fort që të aty në ring të japësh maksimumin tënd. Unë jam viti 2 gjimnaz dhe përveç pasioneve të tjera unë kam edhe pasion kickboxing. Kickboxing nga pasionet e mia. Unë nga marrë pjesë në shumë organizime, si në Kubë, tek qëndra, tek palestre Koto Hoxhit, në Fierë, në Vlorë, në Shkollë, në Shkodër, në çdo vend. Unë gjithë se kam 7 ndeshje, kam 3 fitore, 3 humbje dhe një barazim. Në momentin që vlerësoj ke shumë siklet, se kujtë do t'ingrije dora ty apo kundështarit, gjithmonë shikon profesorit të ndësuj që se aje di kush është fitusi dhe kur grije dora është emocion. Dhe në qofë se më betë nuk do të thotë gjë, do sërvite shumë fort për të arritur fitoren. Mateo ka edhe një mesaj për të gjithë bashkëmoshatarët e ti, që të largohen nga veset dhe të meren me sport. Apeli më i madhës që të meren të tërë bashkëmoshatarët e mi të meren me sport, sepse sporti të mban largë veseve. Kickbox është një sport ku në Shqipëri ka përfshirë shumë të rinj, djem dhe vajza, që mund t'i gjesh në të gjitha palestrat. Këto kanë qenë informacionet e përgatitura në këtë ditar informativ. Bashkëritakohemi në të tjera edicione. Deri atëherë, mirupafshim.